Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian po i bëjnë presion Serbisë të anulojë planet për zhvillimin e zgjedhjeve lokale në veri të Kosovës. Kjo përplasje mes Beogradit dhe Prishtinës shfaqet ndërkohë që ende vazhdon debati mbi marrëveshjen e 24 shkurtit mes të dy vendeve. Pikërisht kjo marrëveshje është shtrëmbullar i problemeve, thot Shirley Dioguardi, këshilltare për Ballkanin pranë lidhjes civile shqiptaro-amerikane. Ajo ishte një kthim i madh prapa për Kosovën dhe krijon imazhin se Serbia ende ruan një shkallë sovraniteti mbi Kosovën. Analisti e bëri komentet në një bisedë nga New Yorku me kolegen Ardita Simiçia. Good evening. You've been following the recent. Për herë të parë në 14 vjet, lidhja civile shqiptaro-amerikane nxjerr një deklaratë publike lidhur me zhvillimet në Kosovë. Organizata shprehet zonja Shirley Dioguardi ka preferuar gjithmonë të mos diktojë zgjidhje për Kosovën, por marrëveshja e fundit e bën të domosdoshëm reagimin. It puts Kosovo back politically. It puts Kosovo back economically. It will be harder to get recognitions. Marrëveshja e kthen Kosovën prapa ekonomikisht, e kthen Kosovën prapa politikisht. Do të jetë më vështirë të sigurohen njohje të reja, më vështirë të futet në BE, më e vështirë të tërheqë investitor. Marrëveshja ka marrë një mbështetje të hapur nga administrata amerikane dhe Bashkimi Evropian. Sekretaria Clinton e përshëndeti si një hap më pranë integrimit evropian dhe si një nxitje për njohje të reja të shtetit Kosovës, por zonja Dioguardi thotë se marrëveshja nuk e ndihmon Kosovën. Përsa kohë që ekziston shënimi për rezolutën, përse do të ndjeshin investitorët e huaj të gatshëm të vinin me investime? Përsa kohë që ekziston shënimi, përse do të ndjeshin të gatshëm vendet të tjera për ta njohur Kosovën? Shtetet e Bashkuara dhe Evropa nuk e kuptojnë se kjo marrëveshje nuk do të funksionojë, e vetmja gjë që do të realizojë është ngrirja e konfliktit. Zonja Dioguardi e sheh problemin si një vazhdimsi e një mendësie të gabuar nga ana e Perëndimit. Shtetet e Bashkuara dhe Evropa kanë vepruar gjithmonë me bindjen se po t'i hapin rrugën Serbisë, thotë ajo. Disi edhe Prishtina dhe Beogradi do të kapërcejnë çështjen e pavarësisë drejt të ardhmes evropiane. Serbia, thot analistja, është treguar shumë shkathët në shfrytëzimin e kësaj mundësie. Serbia has been very very successful in rolling back the political achievements that have been. Serbia ka qenë shumë e suksesshme në kthimin pas të arritjeve që janë shënuar prej vitesh në Kosovë. Beogradi ka qenë i suksesshëm në krijimin e imazhit se Kosova duhet i përgjigjet rezolutës 1244 pavarësisht nga vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, si dhe krijon edhe imazhin ndërkombëtar se e ardhmja e Kosovës varet nga Beogradi. Marrëveshja krijon përshtypjen e një niveli sovraniteti të Beogradit mbi Kosovën. Nuk mendoj se marrëveshja mund të shihet si sukses, thotë ajo. Lidhja civile shqiptaro-amerikane ka qenë e hapur në kritikat e saj ndaj udhëheqjes së Kosovës dhe në përgjithësi elitës politike në Kosovë. Kjo marrëveshje, thot këshilltarja e organizatës Shirley Dioguardi, është një tjetër shembull i pasivitetit të Prishtinës zyrtare dhe i rendjes pas karrierës dhe interesit të ngushtë. There are two aspects I think that are operative. One is it's very very easy to sit back and say we don't have. Ka dy aspekte që ndikojnë në këtë situatë. E para, është shumë e lehtë për politikanët në Kosovë të qëndrojnë pasiv me mendimin se Amerika do të kujdeset për Kosovën. Kjo është tragjike dhe ka ndodhur ndërkohë që shumë politikanë mbushin xhepat në kurrizë të vendit. Për sa i përket këtij besimit tek Shtetet e Bashkuara, e kam vërejtur prej vitesh se elita politike nuk e sheh qartë si funksionon qeveria amerikane. Ata besojnë se duhet t'i hapin rrugën administratës amerikane. Pushteti në Amerikë funksionon ndryshe. Lidhja civile shqiptaro-amerikane punoi për pavarësinë e Kosovës për 20 vjet, por jo me administratën. Ka ardhur koha, shpreh zonja Dioguardi, që Kosova të bëjë atë që po bën Serbia, ndërkohë që Serbia përpiqet të destabilizojë rajonin dhe të marrë nën kontroll veriun e Kosovës, ka punuar njëkohësisht edhe për të përmbushur standardet e Bashkimit Evropian. Këtë duhet bëjë edhe qeveria e Kosovës. Kundërshtimi ndaj marrëveshjes së 24 shkurtit ka qenë i fortë edhe nga disa qarqe politike në Kosovë, por në radhët e opinionistëve perëndimor, marrëveshja shihet në një dritë pozitive, me thirrjet që Kosova duhet të përqafojë avantazhet që janë në forumet rajonale. Por deklarimet e Beogradit se synon të organizojë zgjedhje lokale në veri të Kosovës janë një ogur shqetësues se marrëveshja e re nuk ka sjell ndryshime në çështje thelbësore në marrëdhëniet mes Prishtinës dhe Beogradit. Për Zërin e Amerikës, Ardita Simiçia, Washington.